Zoti Dresha, e sigur se e thash, në momente që ne duhemi të referohemi të kaluarës, bëjmë për të përmirësuar gjithë ato dëme që janë bërë në arsim për kaq vite, dhe unë në asnjë moment nuk arsyetohem, sepse nuk ka arsye për arsyetime, nuk ka vend. Unë i paraqes para jush faktet dhe argumentet, pa çka se flisni tjerë. Dhe jo, nuk jam e frustruar, është e vërtet, jam e shqetësuar, keni marrë kohë të vlefshme, po flisni të pavërteta, dhe përbes nuk po ndihe mirë as kur po ndëgjoj, dhe kjo s'ka të bëj me ju, zëti Dreshaj, s'po ndihe mirë kur po ndëgjoj deputet, madje profesor, që flasin me lehtësi të pavërteta edhe shpifin. Ligjin për arsimin në komunat do duhet ta dini. Në lidhje me qerdhet edhe me atë se pagesat e shujtave, sa unë kam qenë drejtoresha arsimit në komunë Prishtines, kam pas fëmijë shujta. Kjo është e vërteta, kaq është kjo gjë. Tjerat mund t'i flisni si të doni vet. Tjetra, falet edhe për qerdhe që ndrojnë në njëta gjë. Unë nuk e kuptoj cili është pasioni juj, se do të doja që vërteta kështë i trajtuar simin me kaqë seriozitet. Po përfundojmë për sëri të transakcionet, të bugjetit, të milionat, të pavërtetat. Nuk ka asë gjë. Dhe jemi se jemi ministre, kishin mirë, ndoshta me nasë qaru, ish ministre, a i kujdes ndo njëherë për një dërzim të dënave në vitin 2020, për kredencialet, për platformën e platforma për edukimin, projektit të cilin e kishte nisur 2013-in, PDK-ja që i ka kushtu bugjetit më shumë se 5 milion euro. Sepse edhe për këto kemi kërku e tim, jemi aska, dhe me thonë, po duhet me pa tjetër me umarë me këto situata me cilat na keni lonë. Flesni për digitalizim, PDK-ja keni da 10 milion euro, s'ka asgjë për digitalizim. Flesni për sëri për digitalizim, nuk ka asë një të dhënë nga ato që i keni investuar tashmë.